mos e neglizhoni atë vendim të gjykatës. Edhe po e them përsëri, përsëri po bëj avokatin e djallit. Kush ka interes që ai vendim gjykatës të zvarritet? Në një kohë që ka, qysh nga 24 marsi që ka përfunduar gjykimin në shkallën e parë, dhe po e them që është një vendim i cili kërkon vetëm një orë punë, një gjysmë punë për tu gjykuar. Un po e them publikisht sot, me datë 4 shtator të hënën e parë të shtatorit fillon parlamenti dhe po ju garantoj që do bëj thirrje dhe të gjithë kolegët e mi të opozitës nga i pari deri tek i fundit ti kërkoj që të jemi pranë gjykatës së apelit në protestë, po themi jo për thelbin për mënyrën se si do të jetë vendimi pro apo kundra, por thjesht të gjykohet të merret një vendim dhe përfundimisht të mos të jetë çorrentuar më demokratët. E kam thënë, unë personalisht nuk më intereson. Pavarësisht do të Çengeli duket se më mban peng. Pikërisht, pikërisht, edhe nëse ne shkojmë kështu të coptuar apo të dyzuar dhe të mund të ketë interesa qeveria apo njerëz të caktuar që ky vendim të rrinë në lloj forme, letargji, kjo është në dëm të demokratëve dhe unë nuk do ta lejoj gjë të tillë. Dhe kam kërkuar unë personalisht dhe shumë kolegë ton, të gjithë pothuajse ishim që në një mendim, kush ishte që ne në zgjedhjet vendore të vitit tjetër do të dalim patjetër me një kandidat. Dhe unë kam deklaruar publikisht aty dhe gjithë kolegët që nuk do të vazhdojmë as si në 6 mars. Sepse ishte një praktikë të cilët tregoj, nuk kam sepse aty të referon në 6 mars dhe pala tjetër referon 6 marsit, shumicës. Pikërisht pra. Edhe është shumë e rëndësishme që të shohim një kandidat. Zoti Sula, është diskutuar mbrëmjen e djeshme për ngritjen e një grupi negocues në një farë mënyre me palën tjetër në Partinë Demokratike për të bërë ky bashkim përfundimisht ose ndarja përfundimisht, pra në fakt duhet të jenë të qarta gjërat. Juli, është diskutuar dhe është diskutuar Juli. Është diskutuar Juli dhe 20 deputet. Po, 24-25 deputet. Kanë bilës zoti Korreshi apo s'po themi referomat që kanë një afrimitet më të madh, por referom të tjerëve, të cilët kanë kërkuar të kemi edhe akte konkrete. Dhe po themi, shtatori do të jetë me akte konkrete që le të kërkojmë. Dhe pa diskutimin edhe kjo që thatë ju, që duhet të ndodhi me një grup deputetësh apo që ne të negocojmë. Biles unë mund të kthehem pak në kohë, kemi qenë, qoftë zoti Gështenja, qoftë unë dhe disa deputetë tjerë kemi propozuar disa herë mënyra se si mund të arrihej kompromisi, sepse të jemi të sinqertë, Juli, data 21 mars ishte një situatë re politike dhe kishte të gjithë shansin që palët të bashkoheshin. Nuk ndodhi, tani nuk po vëj gishtin, as zoti Berisha, as entourazhet e tij, nuk po vëj as zot Alibeaj apo deputetët e tjerë. Por ama vullneti nuk kishte i plot dhe gjithë ishte artikuluar që nuk kemi kohë. Kaluaj koha, Juli. Ja, jemi në sabit 20-21 korrik sa jemi dhe po të kishte patur një dëshirë dhe një vullnet të sinqert të palëve, kërkoj një shtyrje prej 90 ditësh të qetësoshin gjakët të cilët unë kam thënë dhe të bësh zgjedhje në seksione, në grup seksione duke paprashtuar asnjëri dhe pastaj të bëj partia deri në zgjedhjen përfundimtare të kryetarit të Partisë Demokratike të Shqipërisë të përgjithshëm, paprashtuar zoti Berisha që e kam thënë. Edhe nuk kam turp ta them përsëri. Edhe përsëri, nëse vendimi i gjykatës së apelit do të jetë në favor të siglës për të deputetët të cilët ne kemi bërë këtë ankim, po them përsëri ka një rrugë dhe është rruga më legjitime që përsëri zgjidhet në seksione, në grup seksione, në deg të bëhen përsëri pa përjashtuar foltorën, grupin e themelimit të gjithë bashkë, kush të fitojë në seksione, grup seksione dhe në deg dhe pastaj kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë pa përjashtuar asnjëri. A është diskutuar mbrëmjen e djeshme që Alibeaj të vazhdojë të njihet si kryetari i grupit parlamentar duke patur parasysh që pjesa tjetër tashmë ka vendosur që në shtator do zgjedh kryetarin e ri, që do të jetë një nga nën kryetarët e zgjedhur, ose Bylyk Bashi ose Luan Boçi. Po, kemi Luciano Boçi. Kemi parasysh që gjithmonë po themi konfirmohet kryetari i grupit parlamentar në fillimin e çdo sesioni, sepse grupi parlamentar bën çdo 6 muaj. Dhe un po ju them që un për vete personalisht jam i vendosur në këtë qasje dhe në respekt edhe të grupit parlamentar të deputetëve të cilët jemi të rreshtuar në krahun zyrtar, që zoti Alibeaj si kryetar grupi parlamentar theksoi këtë, si kryetar grupit parlamentar duhet të vazhdojë. Pa diskutim. Bilas qasja ime ka qenë kjo. Ora, po si do të vazhdojmë? Ta mbaroj. Kam qenë këtë dhe kam thënë, ne duhet të vazhdojmë pa diskutim për bashkëpunim, po nëse ndodh në mënyrë hipotetike që kemi një ndarje se mund të ndodhë, se çfarë nuk ndodh, sepse tani duhet të parashikosh gjithë gjërat. Ai grup parlamentar duhet të prodhoj patjetër një lider apo një lidere të re. Pa diskutim. Edhe të vazhdojmë përpara. Kjo është rruga.
po them unë, edhe mos dëshmish grupi parlamentar, se mund ta prodhoj edhe baza e partisë, mund të ketë edhe zyrtar të tjerë. Pa diskutim, pa diskutim. Po themi, po them, pa diskutim, po themi që ta nisi. Pastaj do të hyj partia 2020, pastaj hyn Juli, hyn Dashi, Ngarë, kush do fitoj, pastaj s'ka asgjë të këtë, unë jam biles un po e them, edhe me kolegun tuaj këtu të bisedë më bëja. Edhe kam strategjinë time kokë që si mendoj. Pas po nuk u hap Partia Demokratike Juli, po nuk u hap po e them që të hyjnë në kuptimin e mirë të fjalës për dorë metaforë nga dritarja, nga çatia, nga dyrt, nga gjithë, Partia Demokratike nuk vjen pushtet Juli.